Prioritetin kryesor e kemi anëtarësimin në NATO. Do të duhej që mbi 2.2 miliard euro të jenë për mbrojtje. Do të ndodhë rikthimi i dialogut Kosovë-Amerikë. Politika e jashtme asnjëherë kur nuk është e ndarë prej politikës të brendshme, se politika e brendshme e përcakton në fakt qysh si është kursi i të tjerëve ndaj nesh dhe ne në programin tonë prioritetin kryesor e kemi anëtarësimin në NATO dhe njëkohësisht anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Në programin tonë ne paraqesim këtë përmes dy shtyllave, NATO-n, si dhe Bashkimin Evropian, si dhe në 50 zotime tona që i kemi në program, do thotë janë përshkruara kështu. Për të hyrë Kosova në NATO, do të duhej që mbi 2.2 miliard euro të jenë për mbrojtje. Kjo është një platformë strategjike jona, e cila do të përshpejtonte edhe integrimin evropian, edhe integrimin tonë në NATO. Tema e dytë, që ndërlidhet drejt për drejt me aspektin tonë strategjik të politikës jashtme, ne e shohim si aleancë që politika jashtme jonë strategjike duhet me qenë në vijë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në këtë vijë duhet të rikthimit, duhet të ndodhë rikthimi i dialogut Kosovë Amerikë dhe njëkohësisht duhet që mrena Ministrisë së Jashtme të miratohet një ligj i ri për diplomacinë, i cili e trajton diplomacinë e Kosovës ndaras nga ligji për zyrtarë civil, për shkak se modelet e Estonisë, modeli i Kroacisë, modeli i Sllovenisë e përshkruan shumë qartë që ministritë që janë shtetet që janë në këto procese integruese kanë nevojë për një diplomaci shumë më aktive. Pika tjetër që është bukur e rëndësishme ka të bëjë se një pjesë e ka kjo ministri e ka edhe me diasporën. Ne do të ndër, do të kemi një platformë që quhet Brain Hub, e platformë e cila do të mund do të sjell personat njerëz kyç, të cilët do të do të bëjnë dy lloj diplomacisë. Diplomacinë ekonomike përmes shfrytëzimit të të Kosovës dhe njëkohësisht do të bëjnë miqësi me vendet të cilat nuk na kanë njohur. Qasja ndaj vendeve jo njohëse do të jetë prioriteti jonë po ashtu kryesor për shkak se ne aty e shohim konsolidimin e diplomacisë dhe shtetit të Kosovës.